Të respektuar shikues të televizionit Dielli, kemi të ftuar për një bisedë në studio veprimtarën, poetën dhe shkrimtarën Naxhije Bajraktari Doci. Mirë se erdhe në studion e TV Diellit. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Jam shumë e nderuar që jam sot në televizionin Dielli, andaj edhe besoj se kam drejt që ta bëj një përshëndetje dhe një urim tek këtij televizioni, që të ketë suksese, që të arrit përfshi, ashtu si edhe Radio Kosova e Lirë, që ka arrit të jetë zëdhënëse e madhe për çështjen kombëtare përgjithësi, për çështjen e Kosovës, për luftën qytetare që ne përjetuam dhe e fituam si popull shqiptar i Kosovës dhe si Kosovë përgjithsisht. Thash jam shumë e nderuar sepse të kesh qasje në media që të reflektosh për ato që ke përjetuar, për ato që ke parë, është megjithatë është edhe një obligim, por është edhe një kënaqësi vetë sepse ke mundësi që ta shprehësh atë që ne si popull kemi përjetuar, e në veçanti edhe si Kosovë, edhe po flas edhe për vetveten kështu, se ishin kohë të rënda, përjetuam kohë të rënda, por fatbarësisht që triumfi, ajo triumfalja e drejtë është e jona. Faleminderit. Të nderuar shikues, zonja Naxhije Doci është e lindur në Therand, në familjen Bajraktari të këtij qyteti. Është bija e atletarit tani të ndjer Destan Bajraktari, profesor i burgosur politik, autori 40 veprave poetike e folklorike. Zonja Naxhije, për fillim të bisedës sonë, cilat janë disa nga kujtimet që u kanë ngelur në kujtesë në kohën e rinisë së hershme, pastaj puna, shkollimi, angazhimet? Faleminderit shumë. Rinia si një rini është mosha më e bukur, është ajo bukuria që e ka çdo njeri që jeton. Por rinia të gjithë nuk është ajo bukuria që është përjetuar, që duhet përjetuar. Unë në rinin time, krahas asaj bukurisë për atë moshës, kam pasur edhe përjetime të shumta, dhe jo vetëm unë, po përgjithsisht familja ime, se kur përjeton familja edhe pasardhësit janë të njëjtën gjendje. Them kësaj sepse familja ime Bajraktari, të them 2 shekuj lirisht, ka qenë prijetare në luftrat e shumta për liri, kombëtare, për liri, që ta gëzojmë ne si popull shqiptar lirin, dhe në për ato luftra, ata kanë rënë, do thotë, kanë rënë dëshmorë në lufta. Unë besoj se kam të drejtë pak a shumë që ta vej në pa një të dhënë, ngjarje, që ndoshta nuk kemi arritur shumë, që ta dëshmojmë, që ta shënojmë si fakte historike, por unë kam arritur që në librin tim, që ja kam kushtuar babait tim, Destan Bajraktari folklorist, letar dhe adhetar, e që në kuadër të këtij përshkrimi përgjithsisht për figurën, për personalitetin e Destan Bajraktarit, unë kam përfshi aty edhe historikun e familjes Bajraktarit të Therandës. E kam përfshirë jo pse kam dashur që është familja ime, se gjithë e duan familjen e vet, por e kam përfshirë sepse ajo familje ishte e kombit, ishte dheut e vet, ka punuar, ka luftuar, brez pas brezi që ne si popull shqiptar t'jemi ata që kemi qenë, t'jemi ata të hershmit që kemi pas një shtrirje të madhe në tokat tona, të trashëguar nga lashtësitë. Them kësaj nga se do të nisem nga një përkufizim kështu, sepse populli shqiptar vazhdimisht është dashur që të luftoj për ekzistencë në trojet e veta. Dhe duke filluar që nga epoka shumë të hershme, unë do të përshëndrohem konkretisht që nga lidhja shqiptare Prizrenit, kur është bërë organizimi më i mirë dhe është bërë vendisimi i madh i popullit shqiptar për të luftuar për të drejtat e veta, sepse ishte lodhur populli prej robrisë shekullore, 5 shekullore turke, andej edhe është bërë organizimi i mirë, ta quajmë institucional, është bërë lidhja shqiptare Prizrenit, krerët e lidhjes
e bën edhe kuvendin dhe në atë kuvend u bë edhe lidhja e besës, si edhe betimi për të luftuar për trojet e veta dhe për formimin e shtetit shqiptar kombëtar. Në këtë ngjarje të madhe historike, në këtë vjedissim të madh, përfshihet edhe familja e Bajraktari dhe Bajraktari i Suarekës, i Therandës, i Suarekës të atëhershme, ishte Zeg Bajraktari i parë, i cili ishte edhe pjesë marrës në kuvendin e lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe në bashkëpunim me krerët kryesor të lidhjes, ai organizon qetat vullnetare për të luftuar kundër vendimeve të Kongresit të Berlinit që kishte bërë ndarjen e tokave shqiptare. Ndoshta nuk është e tepër të them se në këtë kohë do të thotë Turqia veç filloi të dobësohet, shkatrimi i saj, por filloi të dalë në skenjë Rusia, që u forcua dhe që të forcohet edhe më mirë, sidomos në Ballkan, në Gadishull Ilirik, ajo vendosi që Malit të Zi dhe Serbisë të janë ndaj tokat shqiptare, do të bëhet mirë me ta që ta ketë forcën e vet, ndikimin e vet më të madh në këtë pjesë të rruzullit toksor. Dhe tani organizimi i lidhjes shqiptare ishte pikërisht që të luftohet kundër këtyre vendimeve. Dhe luftrat janë bërë, Zeg Bajraktari i parë, i Suarekës, i Therandës, bën organizimin e qetave vullnetare dhe kuptohet me organizimin edhe të mjeteve luftarake, të cilat shumë i ka kompenzuar edhe vetë, sepse kanë pasur një zakonisht kryesorët kanë pasur edhe pasuri kur kanë vendosur se të hyjnë një aktiviteti kaq të madh për liri dhe i ka furnizuar luftëtarët me armë, por edhe ka bërë organizimi që gjitha familjet e pasura në Therand dhe rrethin të bëjnë ndikimit e të lidhen forcat dhe jo vetëm për vullnetin e tij, por me vendimet e lidhjes. Vendimet e lidhjes kanë qenë që të bëhet një organizim i tillë, sepse kuptohet edhe armët kanë munguar të jesh i robruar shekuj me radhë edhe gjitha ato pasurit janë shfrytzuar, armiku nuk ka ardhur aty me të përkthel, por që t'i merr të gjitha të mirat tua, që t'i merr, do thotë qëllimi ka qenë në shtrimi, qëllimi ka qenë do thotë zaptimi i tokave, por edhe faktikisht krejtësisht tjetërsimi që edhe organizimet janë bërë, zakonisht terreni i caktuar për Bajrakun e Therandës, Bajrakun e Suarekës ka qenë tokat shqiptare në kufi me Malin e Zi, Hot, Grud, Plave, Doci, Kelment, atje janë bërë luftrat. Edhe luftrat që janë bërë në këto pjesë, do të thoja sidomos organizimi është bërë në vjeshtën e vitit 1878, me njëherë pas lidhjes, pas vendimeve të lidhjes, por në vitin 1880 është arrit suksesi që të mbrohen këto toka. Por suksesi është arrit, por prap pushtuesi ka vazhdu, pushtuesi ta quajmë tash edhe i riu. Do thotë se pushtuesi i vjetër ishte Perandoria Osmane, por tash të tjerët, ato grabitçar, do thotë të pjesëve ndoshta të shteteve fqinje që ishin, duke i bërë luftra tani edhe kundër Malit të Zi, kundër Serbisë, kanë vazhduar. Zeg Bajraktari i parë bie në fushë betejë, në kryet e luftës bie dëshmor në të pjesë ku është organizuar lufta dhe sipas informatorëve, sepse unë kam mbledh edhe prej informatorëve, vendës, familjes, por edhe përgjithsisht të Therandës, edhe sipas disa arkivave që i kam hulumtuar, kuptohet se duhet ajo realiteti që është bartë, duhet pak a shumë me konkretizu edhe me dhëna historike që kanë dhënë historianët tonë. Dhe kam gjetur se, ose informatorët thënë se ka ra dëshmor të livadët e gjakit. Edhe ajo përcillet të livadët e gjakut, që une thëmë drejten edhe e kam shkuar ta hulumtoja terren, por edhe asnjëherë nuk jam e qetë derisa nuk e zbuloj plotësisht se ku gjendet varri i tij, sepse kanë varrosur bashkëluftëtarët e tij, por ai ka mbetë atje dhe më
luftat e një pasnjëshme, asnjëherë të qetë, s'kan pas as qasje si të kërkohet varri i tij, të sillet në vendlindje. As si familje, as si Bajrak, as përgjithsisht si Kosovë, sepse vërtet ishin të vazhdueshme luftrat. E njëjta gjë ka vazhduar edhe me djalin e tij, do të thotë me djalin e Zeg Bajraktarit, Aslan Bajraktari i parë, edhe ai ka vazhduar traditën e babait, ka qenë sepse kur ka rënë kryesori i Bajrakut, trashëgimia është bërë tek familjari tjetër, nëse ka pas aftësi organizative, aftësi dhe vullnet dhe dëshirë për të luftuar për vendin e vet. Edhe Aslan Bajraktari, edhe ai lufton të njëjtin terren. Kuptohet, përgatit qetat vullnetare, prap me një strategji të njëjtë ashtu sipas lidhjes, por tash është një tjetër, do thotë lidhja shqiptare e Prizrenit u forcua më shumë në përdeg, dhe ishin shumë aktive ato deg, sepse si çdo herë shfaqen ato antagonizmat, por këtë organizim e ka bërë do thotë Prizreni dhe adhetar të shquar, Sulejman Vokshi dhe Aslan Bajraktari i parë, që ishte edhe pjesëtar i kuvendit të lidhjes së re, prap do ta bëj organizimin edhe do të luftojnë në të njëjta territorë, sepse ato territorë mbetën pa edhe destinacion ose terren i saktuar për këtë Bajrak, por jo vetëm të Bajrakut Suarekës, por edhe 5 bajraqe të Anadrinis dhe të Llapushës. Kështu ka qenë organizimi për këtë terren edhe me vendimet e atë kryesorëve të organizimit të këtyre luftrave, do thotë i Prizrenit, Sulejman Vokshit, Zeg Bajraktari i parë ka luftuar bashkë në kohën e Alipash Gucis, të luftetarëve trima të kohës, edhe Jakub Ferri, ndërsa pjesa tjetër ju takon, do thotë të tjerëve pasars. Edhe Aslan Bajraktari i parë bie në fushë betejë, në luftë kundër forcave tani jo vetëm turke, por edhe serbo-malazeze, edhe varri i tij atje për këtë ka njohuri më të shumta, sepse kanë varrosur bashkëluftëtarët, edhe që të mos mbetet Bajraku, se po çse mbetet Bajraku, ka qenë vetë, do thotë, stili i luftrave ose ka qenë ose etika e luftrave që Bajraku mos të bie, por të gjallëroj, të valoj, sepse do të thotë vazhdimi i luftrave. E ka sjell në Suarek, në Therand, bashkëluftëtari i tij më i ngushtë, Shasifar Gashi. Dhe është kujtesa shumë e ruajtur në Therand për Shasifar Gashin, dhe familja e ka një veçanti për këtë familja Bajraktari, për familjen Gashit, Shasifar Gashit, sepse vërtet e konsiderojnë si jo vetëm të afërt, po si të shenjtë si familje, sepse të paktën e ka sjell Bajrakun, të paktën e ka sjell në informat sakt se ai ka mbet në fushë betejë dhe se luftrat e tij kanë qenë shumë të fuqishme, guzimtare, organizative. E jemja është, do të thotë, e ceka këto, edhe si fakte historike që s'po i them unë, po i kanë thënë informatorët me iniciativën time që ti mbledh, por edhe shkrimet ku kam hulumtuar, do të thotë të shkencëtar historian i madh Rahimit, të profesor Zekaria Cana, tjerë, kam lexuar edhe kam hulumtuar që sadopak të gjej një grimc. Apeli im, dëshira ime, po jo dhe ime, po dhe familjes, edhe krejt komunës së Therandës, por përgjithsisht edhe nivel gjithë kombëtar, kështu është që të zbulohen ato varreza atje, sepse qëllimi është që secili ta ketë një varr në vendin e vet, por le të jetë edhe atje në territorët shqiptare, po të paktën le të përmendet, le të jetë një simbol i kësaj rezistence, si ta quajmë si përmendore, si që të përfshihen edhe emrat të tjerë, jo vetëm të këtyre që ju kanë pri luftrave, por edhe gjithë atyre që kanë luftuar bashkë me ta, sepse asnjë luftë s'bëhet me një individ. Secilit organizim duhet t'i ofrit dikush, po pas ti janë të shumtë të përkushtuar që secili e ka meritën e vet historike, secili e ka historinë, romanin e vet të jetës, luftarake, rezistence për lirinë e vendit të vet, për të popullit të vet. Njëjta gjë ka vazhduar pastaj, sepse pushtimi nuk është, ai vetë shtohej dita me ditë. Ka vazhduar edhe trashëgimtari tjetër i familjes Bajraktari, Zenel Bajraktari i parë, i cili po ashtu në organizim të njëjtave bajraqe ka qenë krye të
kësaj të ushtrisë vullnetare, qetave vullnetare, në luftë në Grykën e Sarajevës në vitin 1990, lufta kundër shefqet Turgut Pashës, dhe që ka qenë luftë e përgjakshme, por shumë rezistente, shumë e suksesshme, por me ardhen e armatimit të shumë që vi, edhe faktikisht fillon edhe modernizimi i armatimit, dalin topa, dalin edhe prap, edhe kjo rezistencë, nuk them se dështon, sepse ishte veç në prag të vitit 1912, por perandoria turke janë ato tanzimatit e janë do të thotë turqiterije tjerë që gjithë shpallin ato dekretet e veta që të gjithë prijetarët e kryengrizve të zinen edhe të masakrohen, të vritën, të varen. Do të qëndrojnë një legalitet, Zenjel Bajraktari i parë do të qëndrojnë gjatë në legalitet se s'ka desht ju bindor, forsave turke, por kure kërcnojnë, del prap një ultimatum tjetër i perandorisë turke se gjithë kryengrisësit kryesor, nëse nuk dorëzohen, do t'ja u marrin familjet, do t'ja ato familjet e tyre do të migrojnë në destinacioni ka qenë në Halep të Arabisë, dhe ky që ta mbroj familjen e vetë, sepse ka menduar se familja është e shenjtë, është dorëzuar, edhe në odën e vetë kanë shkuar, kanë marrë, që oda e vetë e tyre ka qenë jo vetëm si odë burrash, po si kuvend, si vend ku janë marrë vendimet për çështjet madhore, për luftra, dhe kanë marrë është dorëzuar dhe kanë mbajtur në burg. Me mendimin që me torturat e ndryshme atë ta detyrojnë që thotë se dikush tjetër ja ka imponuar që tjetë në ballë të kryengrizëve, po megjithatë ky thotë askush s'm ka detyruar, vetë kam dalë, vetë i kam përni qetave, që ku me keni, bëni çka doni. Dhe atë me 18 gusht 1910 e ka në varë, në Bashdarane, bashkë me bashkëluftëtarë tjerë, me Ruska Bashin, me Mus Rahovecin, me Smajl Markaj, kanë qenë këta kryengrizë shumë potencus, shumë të njohur, i kanë varë në Bashdarane. I njëjta gjë vazhdon edhe me gjurmët e vdekjes se Zenjel Bajraktarit, sepse aty e varrosin, në Bashdarhanës prezidenti e varrosin vetëm Sejdi Bajraktari, nipi i tij që do ta trashëgoj pastaj Bajrakun me vetë fjalën e do të thotë Bajraktarit, Zenjel Bajraktarit, ai e varros bashkë me një familjar, edhe me 2 njerëz të paguar, 4 vete kanë varros. Varri ka qëndruar në Bashdarhane gjatë dhe familja shumë në mënyrë të fshehtë paka shumë e ka rregulluar atë varr në mënyrë që dallohet, paktën mos të humbet krejt gjurma e ekzistimit, ndërsa në vitin 1933 thuhet sipas informatorëve, thotë Sejdi Bajraktari e ka marrë, do thotë, e ka zhvarros prej atyt, gjajajnë e vetë, dhe ka varros, kuptohet me marrëveshje me disa njerëz që megjithatë kanë qenë shumë të përkushtuar, pa marrë parasysh se është dashur që t'jenë në lëvizje, t'jenë dikun. Edhe e kanë varrosë varrezat e vjetra në Prizren, ku tani është shkolla normale, dhe tani kur është ndërtuar shkolla normale, prap ka humbë varri, gjurmët e varrit. Do të thotë as ai nuk ka gjurmët e varrit, sepse s'kan leju forcat pushtuese që të bëhet varrimin e vendlinjes, sepse kanë dashur gjithë ata që i kanë kundërshtuar pushtimit turk, ata janë dënuar në mënyrat ndryshme, në mënyrat më barbare që ata të humbin gjurmët e tyre, të shkatrohen familjet e tyre, kështu me radhë. E bëra këtë farë kujtimi kështu në përkohë, prap ma dëshiren e zjarë që mos të humbin gjurmët historike të tyre, se njerëzit e tillë kanë luftuar për këtë vend, për këtë tokë, për këtë popull, kanë luftuar dhe si të tillë mos të harrohen. Prap them për therandën time, se do t'ishte shumë mirë se i shtohen faktet historike, bëhet më madhore vetë gjithë përfshirja e saj në kuadër të çështjes kombëtare. Po që se i përmend njerëzit e vetë që kanë luftuar, ajo do të bëhet më e madhe, do të bëhet e njohur,
sepse ne jemi shumë të lumtur që përmenden për shembull faktet historike, edhe në Drenicë, edhe në Lap, edhe në gjitha trevat shqiptare, po le të përmenden edhe aty, le të përmenden. Do të vazhdoj pastaj tjetri, se trashëgimia ka shku kësesojt në familje. Mënyra ka qenë e tillë që Bajraku të përcillet me ramjen e të parit tek pasardhësit që të përcillet, dhe ka marrë Sejdi Bajraktari i parë, them i parë, sepse janë për 3 emrat, edhe përgjithësinë për organizimin e Bajrakut e ka marrë Sejdi Bajraktari, që po ashtu, edhe për te kom shkruar në librin tim këtu, edhe por me gjurmë pak ma të njohura, sepse ka njohë njerëzit më mirë, është kohë pak ma e vonë, dhe ai do të bëj ato mrekullit e ti është organizimi i popullatës, ajo që ka shumë që potencohet në popullat është ndërpreja do të pengimi i shpërnguljes së shqiptarëve, sepse që ka bërë Serbia për Turqi, për vendet të ndryshme, në vitin 1937, Sejdi Bajraktari bashkë me Rambllacën, Mehmet Reçanin e tjerë kanë shkuar në Shkup, te konzuli shqiptar në Shkup, edhe kanë ndikuar që të mos shpërngulën shqiptarët, sepse janë shpërngul, kanë vendosur, kanë shku deri në Shkup. Janë duke i pritur ato, siç kanë thënë vesikat, vizat, edhe kanë ndërprej shpërnguljen, i kanë kthyer njerëzit. E për t'i kthyer njerëzit është dashur mandej të asiguroj prunat, se ata për të shpërngul i kanë shit këtë prunat, i kanë ble ata që i kanë thonë në Selenike, do të sjellurit nga Serbia, sërbët që i kanë prunë si banim të popullatës, largimi i shqiptarëve, banimi i popullatës me sërbë të sjell nga viset e ndryshme të Serbisë, të Kroacisë e tjera. Edhe tani njihen do thotë Shirokat kanë qenë këtë banuara me, që i kanë thënë Selenik, është fjalë serbe kjo. Këtë pjesë të më rafshinore, më të mira, këtë kanë qenë me të sjellur serb nga viset të ndryshme, kolonët që largohet popullata shqiptare. E ka penguar, do thotë, kjo është një meritë e Sejdi Bajraktarit. Pajtimi i gjaçeve, për të cilën prap ka dhënë tokë, ashtu siç i kanë sjell të shpërngulurit, të largurit që i kanë sjell, që ju kanë dha tokë, ose që ju kanë mundësu pak më lirë, ose çdo herë në bashkë veprim me gjithë ata krerët e njohur që kanë qenë. Dhe edhe përveç kësaj, është edhe lufta që është bërë në vitin 1941, që ka bërë Sejdi Bajraktari në mbrojtjet e gjinocit. I kanë thonë, do të organizimi popullatës, e ka thyer depon e armëve që ka qenë në Soarek, në Therand, edhe ka organizu popullatën edhe të Soarekës, edhe të Shatrave të gjithë, edhe kanë dalë në Shirok, kanë mbrojt kundër forcave serbe, kanë qenë ato kolonat e njohura që janë organizu, që kanë ardhur. Thuhet se asaj koloni ju kanë prinjë edhe franqezët. Edhe në Jaglenisë Prizrenit, po ashtu është bërë një luftë shumë e madhe që ka bërë Sejdi Bajraktari, edhe në bashkëpunim me popullatën e Lumës, të Prizrenit. Këto janë luftra, janë organizime, gjithë këta njerëz do të thotë kanë sakrifiu. Kur luftohet për atë, nuk është sakrificë, është dinitet, është vendosmëri, është dashuri që e ka individi, ose edhe familja, ose popullata e organizuar e një vendi, dhe të gjitha këto i kanë bërë me përkushtimin më të madh. Pra po them, veç mos të harrohen. Le të shënohen, le të paktën një pllak sa do e vogël le të jetë në Therand që janë bërë në këto vite të caktuara, për secilin vit. Sa emrat janë, sa luftëtarët janë, sa njerëzit kanë rënë për tokat shqiptare, le të përkujtohet me diçka. Apeli jam, dëshira jame, ndoshta ndonjëherë nuk më merr gjumi që të shkoj edhe një herë të vizitoja, të paktën ta di ku janë. Unë kam thurë edhe poezi për këto që s'muj rrihet qetë. Do të dëshiroja që dikush tjetër të merret. Nuk është që s'merret, po le të jenë historianët pak më të përkushtuar. Unë e kam marrë, e kam bërë një përshkrim, jo munduar në aspektin historik, por ndoshta më tepër më ka është ja i vullneti, ajo dashuria ndaj paraardhësve të mi. Që është ajo krenaria që s'len që duhet pjesin gjurmë. Gjurmet janë krenaria asaj pjese. Mos t'i lëm njerëzit që kanë bërë
nga pakujdesia ose nga neglijenca ose sepse bëhemi më të fuqishëm. Nëse e dëshmojmë, shkruajmë libra për njerëzit që kanë rënë, që kanë luftuar, atëherë jemi më të mëdhej. Unë kam pas rastin të shkoj në për vendet ndryshme, të marr pjesë në Kongresin e Gruas Shqiptare, e kam pas edhe kombëtesën në vitin 2012 në Vlorë për Qamerin. Dëshiroj që mos jem unë ajo që do të shkruaj për familjen time, por le të jetë dikush tjetër le të shkruaj, se më të mëdhej bëhen kur kanë argumente, kur kanë fakte, kur kanë figura të shquara. Dhe kjo është ajo esencialja. Unë e kam shkruar një libër, por unë kam dashur të shkruaj për tjerët, nga vetë fjala babait tim, kur doja unë të shkruaja diçka për familjen, sepse tërë ato përjetime që i kisha si ereje, si pengesat shkollime, atëherë pse janë gjithë këtu? Pse? Çka kemi bën ne kështu që jemi në sy kësht keq pushtuesit e atëherë fjalët e tij kanë qenë shumë edukative, shumë, por çdo herë me atë rezervën që të mos na mbushën neve me atë dashurinë e madhe se donin që të na kursenin, sepse çdo herë ishim në vëzhgim të tyre dhe thash do ta shkruaj librin. Tha mirë, tha do ta shkruan, po ato do të ishte më mirë se dikush tjetër të shkruan për ne. Po, është më mirë se të shkruan dikush tjetër për ne, po janë kohë të rënda dhe njerëzit se cilën ditë po përjetojnë, ndoshta s'kan kohë që të merren një herë për një herë me këto çështje. Të shkruaj unë, të shkruaj një grimc, të ma jap dëshirë, ai të ma jep atë bindjen se unë kam aftësi për të shkruar, sepse më kishte vënë gjitha librat e tij, më kishte vënë recenzuese. Sepse të tjerët zguzonit ju bëheshin, edhe dikush e ka këshillu, po thot vajza jote është magjistër, thot pse nuk bëhet ajo kur ka arrit, pse ajo mos më bë. Dhe unë jam recenzuese dhe shumë herë i kam dhënë edhe kur diçka s'mu ka duk, i kam dhënë nga një vretje, me shiqonte më habi. Tash unë nuk jam vajza jote, unë jam recenzuesja. Edhe du ta vlerësoj nëse meriton vlerësimi. Kështu që pa vdek baba, them 2 orë ka qenë pa vdek. Në spitalin e Prishtinës, sepse e prunë nga Prizreni ku ishte, 2 orë pa vdek më ka ullë aty, sepse 2 orë pa vdek ka i ka shkru. Thot, e tash, thot, unë pe jap bekimin tim, atë bindjen time, nëse dënë, nëse ke dëshirë, nëse ke vullnet, hini që asaj punës që ke pas një farë plani. Tani rënqethem, më kap një farë emocioni prej fjalëve të tij. Unë vazhdova, po vazhdova ma dhe të shkruaj për te, jo për familjen. Kështu që shkrua për atë sa kam arrit të shkruaj, qoftë edhe një grimc për mua, unë e ndivjet e mia, qoftë edhe diçka kam arrit të vej, asnjëherë s'është mjaft, gjithë ata që dojnë të shkruajnë më tepër, është lumturia, kënaqësia ime, që të shkruajnë për gjithë ata që unë kam shkruar libër, qoftë edhe ndonjë vërejtje le të më japin, qoftë se unë kam arrit që diçka të bëj hiperbolizim, edhe pse ndoshta një mita pjesë nuk është arritur aty që të shkruhet, por megjithatë unë jam e ndi veten mirë, asnjëherë e bindur se kam bërë mrekullin, asnjëherë e bindur se kam shkruar më të mirë në libër, sepse asnjë libër s'është e përkryer, ka të metat e veta, por më rëndësishëm është që të vënë gjurmë. Them që të vënë gjurmë, nga se në këto takime që i përmenda që isha, njëna prej, se gruaja ndërkombëtare, nivel edhe evropian edhe ballkanik, njëna prej grave serbe, thanë, ne shkruajmë libra pa mbulesë, edhe duke hecur rrugës shpërndajmë libra, po thash pse shpërndajnë libra? Ajo tjetra që si kish mirë me punë me te, po tha qysh me dëshmu kundër shqiptarëve, që shqiptarët janë të këqisë shqiptarët e tjera. E aty qysh ka thonë, unë kuptova se vërtet, ne e dim se sa libra janë shkruar, sa organizime janë bërë të sërbë kundër shqiptarët, por tani vetë rivalja e saj, po që ishin njëjtë, në gjumë të njëjtë, ajo po i tregon se po duhet shkruar për shqiptarët, se shkruajnë për shqiptarët, për ta bindë botën se shqiptarët, që kush janë shqiptarët, sepse dëshirojnë që ti deklasojnë ata, që ti qesin si thashe pse, ajo mbet, thash unë po të tregoj pra pse, sepse
dojnë që t'jenë në kulturën e shqiptarëve, dojnë që t'jenë trujet e shqiptarëve, ata s'kanë kulturë, nuk u merë fare keq, se s'ka ku shkon edhe ma keq, se si shangusht edhe apo në burgosin, as po në burgosin, se si shme rëndësi edhe sa burgjet po bëhen edhe unë nëse bëj një burg. Thash unë e di pse, thash se dëshirojnë që t'i uzurpojnë toka shqiptare, që t'i dëbojnë shqiptare, që t'ja marrin kulturën e tyre, t'a bëjnë për veti, por është e pamundur se i çon pesh, thash ajo, i realiteti i çon pesh. Kësisojt, tash pak sikur me një emocion, fola sikur me një, nuk duat, kumtesat e mia asnjëherë nuk janë që unë jam kundër pushtuesit, por të individëve që merren me këto, e që janë sadopak që mundohen që t'jenë se shkencëtar, nuk kam gjë kundër atyre me pas mundësi ju revanshohem. Kësisojt. Zonja Naxhije, pak për shikuesit e televizionit dielli ishte një shpalim pak më i gjerë për periudhën e lidhjes shqiptare të Prizrenit për emra të rinj, se zakonisht në për tekstet shkollore janë 2-3 emra që citohen, po ashtu për luftën e Sarajevës dhe të tjerat që i përmendet në vazhdimsi. Besoj që kjo ishte një e mirë për shikuesit. Unë kisha shtuar pak, do thotë, është shumë gjë e mirë. Nështë atë kam të drejtë, se nëse historianet do të ndroj pak historiet e ne, do të begatohet historiet e këne, mos tjetë stagnuse. Unë e përmena para gjyshin tim që ishte udhëheqës, po unë dëshiroj që të flitet vetëm për te, se aja asgjë s'ka mund të bëj vetë pa bashkëpunëtorët e vetë, pa luftëtarët e vetë. Do të shkoj një harmonizim, por çdo herë duhet ditur se ata që kanë udhëhequr, ata i kanë pas barën kryesore. Ne sot krenohemi që i kemi duke filluar herë, do thotë, edhe me Abdyl Frashërin, edhe me Ymer Prizrenin, edhe me Sulejman Vokshin, edhe me, do thotë, kemi të tjerë me radhë, i përmend Ali Pashgucia, të tjerë, do thotë, edhe me radhë, se cila kohë i ka pas herojt e vetë, se cila kohë, prisit e vetë, edhe luftëtarët e vetë. Prandaj, historia do të begatohet, do të ndroj pakat. Nuk do të them se për të thënë një mendim kështu ta quajmë kritik, duhet të lexosh shumë, të kesh bindje të shumta, kur kritikon njeriu duhet me dhënë edhe një sugjerim se çka më të tje, por do të ishte mirë. Mos mbeten në harres. Këto janë fakte të gjalla, në popullatë ruhet. E nëse ruhet në popullatë, pse mos të përmendet? Pse të mbesin në heshtje ato figura? Gjitha veprimet e tyre janë vazhdimsi, do thotë ato janë nisma, janë pjesa që është vazhduar në vite të tjera. Dhe duke vazhduar në secilin etapë, ne sot kemi arritur që ta kemi Kosovën e lirë. Kemi luftëtarët që kanë dhënë kontributin shumë të madh, kemi tërë një popull që ka dhënë kontributin e vet, po pa e pas një rrugë trasuar. Më herët, do shta as këta do të kishin ditur si të ecnin. Do të rrugën e trasuar duhet të rrëzatohet ajo rruga e trasuar, të vazhdohet, edhe duhet vazhdohet prapë, sepse ne ende se me liruar krejt, duhet luftojmë prapë, duhet se është një rrëzatim shumë i mirë, qoftë kultura, qoftë se veç jemi ka shkojmë nga ajo, e drejta jonë është që të kemi një shtetë shqiptar, të i bashkojmë toka shqiptare që ne kanë ndarë për donë shumë, sepse flitet njëjtë, si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Macedoni, në Lirid, si edhe në Qameri, kur kom qenë njëjtë, flitet, ata e flasin pak ma të rezervuar, po edhe në Maltëzi njëjtë. Do të thotë, gjithë janë shqiptarë, gjithë kanë një gjumë, gjithë kanë një vullnet. Dëshirojnë që tokat e tyre të jenë të për... Pse të na tjetërsohet e drejta jonë neve? E që të mos na tjetërsohet, duhet punojmë ne, veprojmë. Prapë, të vazhdojmë rrugës që po na trasohet. Mbi 30 vite keni qenë profesoresh shkollat e Prishtinës, më vonë keni qenë edhe zyrtare e arsimit. Çka mund të na veçoni për atë periudhë? Çka ju ka bërë shumë përshtypje gjatë punës suaj, gjatë atyre viteve në edukimin shumë vjeçar të brezave? Puna ime si profesoresh ishte koha më e mirë, mrekullia më e mirë. Të jesh para nxënësve është ajo kënaqësia më e madhe në botë, sepse e edukon gjenerata. Edhe nuk duhet unë të them tash se veç sa për të thënë, po vërtet
për mu ishte koha më e lumtur. Vërtet nxënësit e mi ishin krijesat mrekullueshme. Dhe nga ky medium kisha dëshiruar që t'i përshëndes të gjithë dhe t'i falenderoj sa të mirë kanë qenë, sa të përkushtuar, sa të dëgjueshëm, sa të dashur. Unë kum di kënaqësinë më të madhe ndoshta aty. E ato veçantit janë të lloj-llojshme, por ajo e përgjithshmja, se për profesorin s'ka lumturi më të madhe se sa kur ti spjegon për diçka që e ke në plan, atëherë kanë qenë planet e tilla, por që megjithatë kush s'ka mund të ndal mua që ta shtoj një pjesë nëse kom ditë diçka më tepër, sepse nëse si ke thënë nxënësit ajo ka kërkuar me sytë e tij që ti thu diçka më mirë se sa ato që janë cunguar ato plan programe që i kishim. Dhe sytë e tyre tregonin se sa të etshëm janë për dëgjuar diçka të mirë, sepse dhe ata e shihnin. Të jetosh vazhdimisht me tytat e armëve, të dera e shkollës teknike, vazhdimisht që nga vitet 80-ta, 81-ta veç ka qenë shumë. Aty ka nejt tankët para derës shkollës, ajo dëshmia më e madhe ishte ajo, policët këtë në pancirë të veshur, po i ruajnë krijesat, filizat që po marrin dituri. Dhe kjo është ajo, do të thotë, lumturia jame që unë kom qenë para aty në nxënësve. Lumturia ime ka qenë që ata e kanë marrë, kanë thitat nektarin që unë kam arrit t'ja ofroj. Kjo është kënaqësia e përgjithshme, por do t'i veçoja disa njëherë si të mira. Kam punuar në shkollën tani në Infrasher, edhe ishte shumë interesant me dy që gjeta punë, që s'më pranonin, se të kuptohet ajo e kaluara familjare, familje reakcionare në quanin, mua asë së më kanë dhënë bursë kur, unë kam konkuru në gjitha shkollat në gjitha komunat e Kosovës, unë kërkun së më kanë dhënë bursë, edhe në qoftë se njëra ka shpreh dëshirën, do të falenderoj komuna Zymit atëherë, më kanë dhënë bursë, edhe unë kom shku të bëj kontrat atje me gjyshën time, edhe me dajën e babait tim, vllajën e gjyshës, deri këtu në Dri, kemi shkuar në për Dri, për të bërë kontratën në Zym. E kam bërë kontratën. Dhe thellësisht, sepse ajo kontratë mi ka dhënë mua shtytjet që unë të vazhdoj shkollimin. Edhe kam bërë kontratën, jam kthy, kam vazhduar shkollimin, por pas 4 muajsh më kanë ndërprej bursë, se kanë intervenu komiteti krajinor dhe më kanë ndërprej. Sepse zban se rrjedh nga familja reakcionare që e kundërshtojnë pushtetin popullor dhe atë socialist në Kosovë. Dhe do të thotë përjetimet e mia janë shumë të mëdha. E tash, punësimi im kuptohet që me vështirësi të mëdha, dhe kur hyra unë në shkollën në Infrashe, atëherë ka qenë Vladimir Nazar, edhe pregëzimit të madh, përveç asaj edhe studioja, vazhdoja me studime tjera, po erdhë në ndarjen atyre obligimeve që kishëm si aktive në brenda shkollës, unë e mora përgatitjen e recitalit, ishim si cili ndante, ose orën letrarës, mora përgatitjen e recitalit edhe bëra një recital, ndoshta do të them, vazhdimisht e kumë bërë, edhe në kohë të tjera, ai ndoshta ka qenë më i miri, se ashtu më thanë. Edhe kish për të ardhur hera parë televizioni i Prishtinës, për të incizuar atë, se ishte dita e shkollës, edhe ai recital i përgatitur është bukur, atë nxënës, është të mirë, është mrekullueshëm. Edhe aty i kujtoj disa, kujtoj Astritin, Arditën, e kujtoj Shqipen, nuk i harroj shumë emra në për gjenerata që kanë qenë pak ma kështu të veçantë. E nderuar, në vitet e pas luftës, krahas aktivitetit politik i marrë edhe me veprimtari të shumta shoqërore, sidomos me shkrime publike që jeni paraqitur, konferenca, manifestime të ndryshme, cili ka qenë aktiviteti konkret në këto angazhime? Duke u ballafaquar me shumë krajata jetësore të quajmë, sepse t'jetosh, të rritesh në një ambient familjar ku adetarja është bitë gjitha, adetarja njerëzorja, ajo do të ndikon pa tjetët edhe të këti, dhe duke parë vetë realitetin në cilën jetonim, se syt ishin për të parë, nuk ishte vetëm në qofë se dikush një pararë si yti ta ka bërë me dije se kësisojt ka qenë gjendja më herët, sepse ata t'ju thënë të drejtën rezervoheshin t'i përcjellin tek fëmijët, se druheshin se mos fëmijët do të tregojnë edhe do të
duke pa një gjendje tillë tek ti do të ngulitet ajo, edhe do të vazhdohet. Është vazhduar atë sa kum pasur mundësi, edhe gjatë viteve të 10-ta, edhe në vitet e 90-ta. Tani, jo vetëm si vullnet i shprehur, por në mënyrën organizative, sepse filloi një organizim të bëhet në nivel të Kosovës, të organizohet populli dhe të bëjmë me dije pushtuesit se ne dim të organizohemi, dhe ky organizim ishte një lloj sfidimi i madh i pushtuesit ta kundërshtosh një pushtues duke jetuar mbi kokën tënde, dhe ajo ishte një premi e kohës. Kështu që në ato organizime u bë ai organizimi gjithë popullor, dhe që ai organizim gjithë popullor pastaj u reflektu në lidhjen demokratike të Kosovës, ku unë në këtë organizim isha themeltare, qoftë lidhjes demokratike, qoftë edhe forumit gruas, kam qenë themeltare themeluese në degën e 4, që u bë do thotë organizimin e për degë. Kam qenë degën e 4, dega 4 përfshin gjysmën e qytetit. Edhe aty kam qenë edhe nënkryetare e LDK-s për 5 vite, mandej kryetare forumit gruas. Ajo çka kur jenë këto organizime, po dhe nga vullneti, shumë aktive në referendumin gjithë popullor, prapë që ka qenë në vitin 1991, edhe një detaj shumë interesant kur isha në kryesinë ku bëhej referendumi, për momentin ka hyrë policia serbe dhe i ka marrë disa prej aktivistëve. Kam arrit që ato, që disa prej materialeve që mi ka dhënë Xhavit Ahmeti, kam arrit që t'i shpëtojë të hynë hyrjen tjetër. Ajo për mu ka qenë fatbarësia më e madhe që kam arrit ato dokumente. Ato kanë mujtë edhe me ra në dorë tyre, sepse ishin fundit ata kur donin mundin të na hinin edhe që aty në zyre. Po këto, për mu ishte ajo një diçka e shenjtë që ka arrita të bëj një edhe në vitin 1992, po ashtu ato zgjedhjet që kanë qenë. Edhe mandej vazhdimisht në të gjitha. Deri isha nënkryetare forumit gruas, mandej antare kryesisë forumit gruas, nënkryetare, mandej u bëra kryetare e degës 2 forumit gruas, sepse kalova nga Dardania ku kisha shtëpinë, maru shtëpi, kalova te lagja e Vneshtave, dhe aty bëra organizimin, dhe deri në vitin do të tash të zgjedhjet e fundit, unë kam qenë për një 3 mandate kryetare e forumit gruas degës 2. Tani e kam bajt kuvendin, ka qenë një kuvend shumë madhështor, ka marrë tjetër kush udhëhecjen, ju qoftë puna mbar, unë tani nuk jam më në organizime, jam merr me çështje tjera, me krijime. Kjo ishte ajo e organizimit, kur bë organizimi. Kemi ndajt në Prishtinë, edhe në organizimin tjetër, sepse më doli djali, ishte organizimi do të UÇK-ja. Vinin aty, ju përgatisin bukë, sepse ishte 2 djemtë e motrës time ishin drejt për drejt luftë, u kyç edhe djali im i madhi. Edhe vinin natën, se thosha po vin këtë, si merta shumë hëna, sa shumë rëzonte. Vinin, ju përgatisnin bukën, e mirënin, shkonin, po përballë i kishëm me njëherë krejt ato përqendruar me forcat serbe, që na përcillnin në cilin segment. Dhe sa herdonin për arktim tyre, gjunin edhe e mbytnin nga një njeri në atë lagje. Jo munduar që edhe këtë pjesën të luftës t'jem pjesë e saj, ta përkraj shpirtnisht, po se po dhe ta ndihmoj në një segment, se i kishëm edhe pjesë familjar që veç ishin kyç në këto organizime. Pas luftës, zgjedhëm deputete në Kuvendin e Kosovës, dhe tani filloj koha tjetër, do të thotë angazhimi tjetër. E lash shkollën teknike, që them drejtën, kam di një dhimbje të madhe pse e lash. Pas lufte filluam ato përmirësimet e organizimet, sepse ne nuk e cekëm ato do të thotë bimin që e patëm nga lokalet shkollore, u kthyem në objektet shkollore, edhe ajo përgatitja e krejt, po për në moment do të kërkoj nga unë që unë të kaloj në drejtorinë e arsimit dhe aty si shefe për shkollat, por edhe si zëvendës drejtor. Në kohë dhe kam punuar me përkushtimin më të madh. Jo munduar që t'i ndihmoj shkollat, t'i përkrahit, jem çdo herë pranë tyre,
jo munduar që ta jap kontributin tim, sepse e dija atë dhimbjen e madhe që kishëm kur ne dolëm nga objekte shkollore. Ajo ka qenë dhimbja më e madhe, por edhe krenaria më e madhe, se fundit u bë organizimi. U bë organizimi që na dëboj armiku sërb, por ne populli i hapi zemrat, i cili shtëpitë e tyre i bëri shkolla. Dhe ne bëm organizimin. Jam pjesë e Lashit, sindikatës të arsimit të tjera, edhe në ato shtëpitë shkolla, kam edhe fati që e në rujtë, edhe disa fotografi në shtëpitë shkolla që ku kemi mbajtë, sepse shkolla teknike i kishte herë një pjesë kodrinore të Prishtinës, herë në tjetërën. Herë ishte në Breguin e Diellit, herë në Sofali, herë në Kodrën e Trimave. Dua të përmendi familjen Zhuzhi që kanë bërë mrekulli për kohë gjatë, shkolla teknike aty që i kam bajt mësimin. E kam shkruar edhe një tregim qërshit, dhe ku ai kopsht ka qenë plot me qërshi. Këtë ata nxënës kanë hangur qërshit, po qysh asnjëherë s'ka qenë një reagim i asaj familje, veç një knatësi e madhe. E përgëzoj edhe i lumtë asaj familje, familja Zhuzhi, ndërta dhe Hasan Zhuzhi, ka qenë ai. Ajo që ka qenë shumë më rëndësi se kur vinin policia sërbe na hynin mrenda, ne mundoheshim në mënyrë tjetër të fshinim ditarët, hynë të mrenda, na rrethën nxënës, duke i mbrojtur nxënës na rrehnin, na rrapnin edhe neve. Njëta gjë kanë ngjarë në Sofali kur e kemi pas një lokal shkollor, ka qenë dimër i madh, kretë dritarët kanë qenë do të thotë kretë të ngrira, do të thotë me lloj lulësh prej acarit. Na hynën edhe aty, edhe ju kishte bërë përshtypje, nuk ishte edhe ku me ditë sa, ishte, do të shkrimtarin e kisha, Hilmosin e kisha shkrimtar, nuk ishte diçka e hatashme, po pse kisha bërë aty një poezi të tij që e kisha shënu emrin, ajo ju linte përshtypje. Dhe mandej fillon të i rahin nxënësit më të madhe, duke mbrojtur nxënësit, edhe unë isha pjesë e asaj. E kam shkruar edhe ato të qërshit, po edhe këtu, tek shtëpitë shkolla, do të ishte mirë që ta lexoj një poezi nëse nuk është e tepër, se edhe për shtëpitë shkolla, edhe për helmimin sërb. Te helmimin sërb veç do ta lexoj një poezi kështu. I 30 viti 1990 në Kosovën e robëruar me ekstreme të mykura marrëzish shtesë sërbe. Në për klasë e koridore shkollore, tërthor trishtus me fryming të ngulfatur, krash qiponjat shprishur ndjenjesh, gjere gjatë përplasur dyshemesh me shtatin qetin nga helmimet e gatuarat e satanizmit sërb, pa shije, pa ngjyrë, enigma, eklips, indyr. Botë e re, post të tjerave tani, botë e re e vrapimeve kozmike, është një apeli. Ç'është vallë kjo hata shkret mbi filizat e pafajshme të Kosovës, cunguar vrullësh të moshës së shenjtë për hapërime moteve pranverore. Vërtet ato kanë qenë momente trishtuese të helmimit, çfarë pozite, çfarë shtrëngime nofullash, çfarë nuk e floksh, çfarë gritje. Unë e kam edhe sot se i shtrëngojshëm domethënë për mjaft qel gojen. E kam pak kafshuar gishtin, po nuk është më rëndësi ka mbeta si sojt, por është asaj kohë që edhe ndonjëherë me desht që ta lë anash, ma kujton gishti jam gjurmet që nxënësit e mia kanë përjetuar. Ose ishte të shtëpitë shkolla. Në gjysmën e vitit 1991 në Kosovën ngulfatur frymimi të lirë, segregacion i padëgjuar dhe zymti trishtuese me tanke e gërsi të uniformistëve sërb gri, lokalet shkollore uzurpuar për shqiptarët mollë ndaluar. Në errësirë eklipsësh, sklaverie, grishja e stinës me rrezë dielli, qendrez dhe shenjtëri, populli, ndezur bujarish krenare, shtëpite veta, ato qerdhe intime familjare, shkollë zemre i bëri për brezat e ri, legjendës për t'ia shtuar idhujt e bardh Kosovës mbi jetimin me hukan purpuri.
Të mos se është pak poezia, pak më e gjatë. E tash forma si ishte këto. Në dhomat e vogla nevoja shjetësore, mësimin e dëgjonin, ullur në dysheme, pa banka shkollore, e në munges të tyre, në preher i hapnin librat të shkruanin në fletore. Kjo ishte një atmosferë e stilizuar në varg, edhe në prozë është, po ato janë në rrëfime tjera. Arsimtarëve të shkollës Shqipe këto deshtat e merë. Vitet e qëndresës është, po, vitet e qëndresës, nëse do shta e merë dhe këto, po, e fokuson. Vitet e qëndresës është për arsimtarët shqiptarë, që vërtet bën mrekulli, gjatë 10 vjeçit. Unë do të thoja, arsimtarë shqiptarë të kësaj dekade të fund shekullit 20, janë herojt më eminent për kohën, se herojt për ne shqiptarët kur s'po pushojnë, sepse as kohët për ne s'po vinë të mira plotësisht, që herojt të merren me zhvillime, me ndërtime, mos të merren vetëm me luftra. Vitet e qëndresës, arsimtarëve të shkollës Shqipe në Kosovë, 1991-1999. Tempujt e gjallë të vetë nderuar, të Kosovës e martirizuar, gati një dekadë të fund shekullit 20, u tuan këmbë, pafajsisht, me kilometra në panumrim, her në një lagje kodrinore e her në tjetra në vëri të Prishtines me reze djeli dhe vend banimeve të tjera në për tërë Kosovën për të startuar me kohën. Rahur stuhish në radhitjes tinësh, buzqeshjet në këngë shpresash i kompononin, për shpërfillje kohësh intriguse, vullnetet me vrullë zemri i fuqizonin në zbehje, që zbehja dituris të mos zë vendër breza mbi dheu në arbror me ngrosi dashurie. Vërtet, mund të them pa vazhduan me të tjedhe njëstro, kur nuk u dorëzuan, as kur nuk hezituan, edhe pse me vuajtje skamje e me torturime të përditshme ushtarë o policës sërb u ballafaquen në kacafytje me terrin, lirinë e shajt kërkuan dhe me peshën e përgjithësisë se palekundur e dhanë betimin Kosovës për t'ja mbajtur drejt peshimin. Kjo ishte pra për mësimdhënësi shqiptar dhe do të them se kjo poezi e ka zënë vendin e tretë, ka shumë prej poezive që kanë zënë vende, qoftë në Shqipëri, qoftë në Maqedoni, qoftë në për Kosovë, dhe i falenderoj ata që i kanë vlerësuar poezit e tilla që nuk janë vetëm këto të kohës së rënd, po janë edhe poezit e tjera, sepse plagët për ne janë të lloj-llojshme, edhe për migrimet të shumta. Ishte në vitet e 90-ta që shumë shqiptarë lëshuan, sidomos trit, sepse pushtuesi serb për fillim i merr të trit shqiptarë për të dërguar në luftrat e tyre pushtuese në Bosnjë, në Kroaci e tjera. Edhe shumë prej gjithë atyre ushtarëve ktheheshin edhe në sarkofage, edhe për t'i larguar ata ose për të shprehur atë pakënaqësinë, pse detyrohesh mandej ne pastaj t'i dërgojmë, t'i largojmë trit. Dhe një poezi që ka zonë vendin e parë në Obiliq, shoqata e shkrimtarëve Fahri Fazliu, ka zonë vendin e parë poezia ime dhe është t'ishte hektari shpresave të mëdha. Do thotë ku bëhet largimi, por edhe ftesa, thirrja, apele që të kthehen, edhe dëshira e tyre që të kthehen në atë dhe, sepse Kosova është atë dheu i tyre dhe shumë prej tyre u kthyn, luftuan, janë dëshmorë sot. Kjo është madhështia që secila etapë ka pas ato figurat e vete eminente, qoftë ato viteve të 81 që ishin gjithë nxënës të shkollave, studentët gjithë dulen proteste, qoftë pastaj faza tjera që vazhduan me radhë, student po, qoftë në zgafil minatorët, qoftë mbyllja e mjetëve të informimit, televizioni shqiptar, ku u mbyll për gjithë shqiptarët që qëllimi ka qenë që të mos kenë shqiptarët si të paraqesin vujtjen e tyre, që gjitha torturat sërbe, gjitha vujtjet, vrasjet politike, vrasjet në rrugë, vrasjet, torturimet familjare të mbesin heshtit, mos di bota se çka po bëhet. Se qëllimi ishte që Serbia pushtuese të bëj torturë, edhe të mos ndi kërkush, e ajo të shkruaj libra se shqiptarët janë mandej, do të shqiptarët i bëjnë agresor, e veten e bëjnë viktim.
duhet disit, po prap ajo vullneti e curia ndihimi njerëzve adhetar që të formohen media, të bë televizioni shqiptar, prap s'metën heshtë të gjitha ngjarjet. Do thot prap u vun në fokusim ngjarjet përmes atij televizioni shqiptar që gjithë i kishim syt aty, gjithë prisnim çka do të thuhet marrë atij 2 orëshi, sepse i mbyllën televizionin e Prishtinës, gjitha mediat shkrimore dhe audiovizuale. Mandej gjatë luftës, prap nuk ishin të qetë, do thot një ndër ato media që s'kan qenë qeta është vetë edhe Radio Kosova e Lirë që ka bërë mrekullim gjatë luftës, e ka bërë paraqitjen e luftimeve. Gjithë kemi përcjell para se kemi pasur fuqi, sa kanë ardhur ato frekuencat që dëgjohet, dhe ajo ishte një mrekulli, do thot. Nuk mbeste asgjë në heshtje, por vetë logjika e pushtuesit, logjika barbare, logjika e smurë e pushtuesit, mendonte se do të bëj agjësimin e një populli edhe pushtimin e një vendi pa e ditë kurkushi. Luftat vazhdueshme kanë qenë, bota është informuar për gjendjet gjatë gjithë 10 vjetësit. Prandaj edhe si rezultat i asaj njohje të botës në përfaza, në secilën etapë, ka rezultuar me luftën çlirimtare. Dhe ajo ishte kurorëzimi që ne ta kemi Kosovën të lirë, dhe është Zoti që ta kemi plotësisht lirë, pa frekuenca tjera, pa këto pengesa tjera që po na shfaqen. Vazhdimisht po na paraqiten pengesa që ne të mos ecim përpara. Çdo herë po na del një pengesë, një digë e madhe që ne sikur të bëjmë lëshime për ta fituar atë, të bëjmë dika lëshime. Kjo është ajo dhëmbja e madhe që megjithatë unë kujtoj se gjërat do të shkojnë mirë, por prapë me atë vetëdijsimin tradicional që e kemi pas duhet të veprojmë. Është e jemja ajo që ta them, se nëse dojmë të qëndrojmë, duhet të qëndrojmë. Jo me kushtet që ne i paraqet. Tash nuk mund të themi se Serbia ka ndikim të madh, mos harrojmë se ajo me shekuj është në bashkëpunim me vendet dhe ka arrit atë shumë të bëj propagandë sa ta ndryshoj mendimin e botës. Ne kemi arrit që pak a shumë ta bëjmë botën ka vetja. Ta bëjmë botën se jemi popull i ridashtë, jemi një popull që se kemi pushtuar kur kërkend, që luftojmë për trojet tona, që luftojmë për drejtat tona, që t'jemi në tokën tonë që na kanë lënë trashëgim të parët tonë. Kjo është, tani ka filluar bota. Bile dhe kam shkruar edhe një poezi kështu, tani që na kuptuar bota që ne bëjmë luftë të drejtë, qëndres drejtë. As kemi qëllime pushtuese, as t'i diskriminojmë të tjerët, jetojmë në një bashkësi multietnike, asnjëherë s'kan pas të tjerët të këqija prej nesh. Gjithat këqijat i kanë lancuar vetë. Populli shqiptar është popull paqdashës, sepse e don paqen, sepse e din se është Zot i trojeve të veta. Të respektuar shikues, zonja Naxhije Doci pra është shkrimtare, autore e disa librave të botuar deri tani, si Shpirti i dërmuar dhuna serbe ndaj femrës shqiptare në Kosovë, viteve 1997-99, pastaj Destan Bajraktari, folklorist, letrar adhetar, botuar në Prishtinë vitin 2009, Krimi dhe përdhunimi serb kundër femrës shqiptare në Kosovë në vitet 1997-1999, botuar në Prishtinë në 2010. Ky libër është përkthyer edhe në gjuhën angleze. Pastaj libri me poezi Kofla ka danësh të lirisë, po ashtu botuar edhe në gjuhën angleze në vitin 2012 në Prishtinë. Këtë do ta kishe të cek pak për shkak se një poezi zuri vend në Shqipëri dhe zakonisht kur zinet një vend është një lloj modestie kështu. Unë nuk e dija se asnjëherë s'kam përjetuar, edhe pse kam zonë vende, do të thotë s'kam përjetuar të marr. Po nuk ka problem, me rëndësi është vendi, le të më përmendet që është vlerësu poezia dhe ishte një mendim i të tjerëve se nëse dëshiron në vend se të kompenzohen ato, të përkthehet libri. Dhe unë me kënaqësi pranova që të përkthehet libri. Dhe vërtet, sipas gjuhëtarëve që njohin gjuhën angleze, është bërë një përkthim i mirë, në Shqipëri është bërë, por unë s'kom pas mundësi që ta botoj përkthimin veç, se librin ma ka botuar, do thotë, për krahas botimit librit janë djali im, profesor doktor Ilir Doci dhe motra ime, Sanie Aliaj.
ish deputete Kuvendit e Kosovës, ma kanë përkra librin, edhe mandej vendosa që libri tjetë edhe shqip, edhe gjysma shqip, gjysma tjetër në anglisht, se s'kisha mundësi që të bëj ekzemplarët veçanta, po të kisha mundësi do të bëja tash një votim të veçantë, po realiteti është ky. Pastaj përmbledhja poetike Udha Kombit, ëndër e dehur e rrënjës, edhe kjo me poezi. Edhe kjo ka atë, do të thotë, motivimin e vetë, sepse vërtet ne e fitum udhën e kombit, ajo udhë e kombit, në udhtim për Shqipëri ishte ko verë, do të thotë, edhe ishte një udhtim se isha mësu, 2 herë kemi shku në ato labirintet për Shqipëri, në kohë të randa, Kongresi Gruas Shqiptare, kur është bërë, në 98-ën, edhe në udhën e kombit duke udhëtuar ajo knatësia më e madhe, vetë sa u lshu udha e kombit, një lloj frymëzimi i hatashëm për mua që kjo udhë e kombit po i bashkon tokat shqiptare, do të thotë mënyra simbolike e të bashkuarit, edhe vendosa që ta shkruaj librin Udha e kombit, ku përfshihen poezi të shumta, do të thotë janë poezi edhe përkushtuese, edhe njëra është Udha e kombit, tjetra është Urime me gjuhë zemrës, sepse është prap një kohë shumë interesante kur e uroj Kosovën që u bë unifikimi i abetarës së parë shqipe, do thotë bashkë në mes të 2 shteteve në vitin 1912, tokë e idhujve të dritës, nusë sheku ish Kosovë me mbi 10 vjetë shtet me dekret, ngjyra shpurpurit të pavarësisë, urime me gjuhë zemre, viti i ri shkollor, 2012 me abetaren kombëtare të editorisë, unifikim i përmalluar të lësie. Kjo ishte njëra prej poezive që mandej është prap 100 vjetë shqiptar se u bë në vitin 2012 u bë 100 vjetori i shtetit shqiptar, edhe aty do të thotë 100 vjetë shtet shqiptar. Poezia, vlora heroike, po ashtu pasi edhe vetë isha pjesëmarrëse në atë farë, thash zgurja Kongresi Gruas Shqiptare, ishëm pjesëmarrës në vlorë, ndër tjera ka qenë edhe tema, është një su tema e Qamerisë, ka qenë një emocium shumë i madh, një ngjarje tepër rëndësishme, një organizim shumë i mirë që është bërë në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, do thotë nëntor jubilar 2012. Vlora heroike bedeni kohës me mallin historik që gufon për te baladës së shekullit, ku Ismail Qemail Bej Vlora, vizionari pamposhtur i lirisë dhe Isa Boletini i Dardanis, para 100 vjetësh me 1912 shpalosën flamurin kuqëzi për pavarësinë në Shqipërisë. Do thotë ishte një shënim shumë dimensional, edhe shteti shqiptar, edhe 100 vjetori pavarësisë po mendoj Shqipërisë, por ishin edhe ecuri tjera që shkonin në Kosovë. Dhe përshkrimi vazhdon që gjithë shqiptarët, qoftë nga trevat shqiptare, qoftë nga diaspora, që kanë shkuar në Shqipëri për ta manifestuar 100 vjetorin e pavarësisë. Ajo ishte një kënaqësi, një ndjenjë e veçantë e dashurisë, e kënaqësisë kombëtare. Është edhe ajo çka duhet të ceku këtu. Është edhe një për Mitrovicën që e kam përkushtuar Mitrovicën, sepse vërtet ende është plagë e pa zgjidhur çështja e Mitrovicës, qyteti i ndarë, tash paksi modifikuar me 2 komune e tjera, edhe atëherë pa ta shkruar poezin për qytetin e Mitrovicës, por lirika ime e hipokrizuar. Një ditë gushtit e jubilarit 2012, dehur vërullësht e pamposhtura me pash Kosovës i rash, shoqëruar me rrëbeshë e kujtimesh që nuk me linin asnjëherë të qetë. Në përtër zemrën e saj haparova legjendën për ta shfletuar që ruan me xhelozit e kallura, gjurmë stuhit me mëkate kohësh, damarve të trungut tim të lirë. Në Mitrovic, monolog i vrar, plagët pa dregza moshe. Zgavra dhembje në durimin tim, për një melodi të derdhur prilli, larg krejt me rrezë dielli. Kjo për edhe atë gjendje kur s'kishe qasin e lirë,
Na gjatë gjithë 10 vjetë që kemi shëtitur aktivitetin e bënëm në gjitha pjesë të Mitrovicës, tani pas lufte e kishëm të kufizuar që të kalonim në pjesën tjetër. Ajo që ka është më rëndësi, krahas për kushtimit që kam pas dëshirë t'ju bëj figurave eminente, edhe ato të mëhershmet, duke filluar që nga Gjergj Kastrioti, këtu, tash do të përmendit e libri i ri, duke filluar pastaj te Imer Prizreni, figurat, shkallë si kanë shkuar, edhe pastaj për të vazhduar për Skënderbeun, për vazhduar do të për Zahir Pajazitin, për dëshmorët, do të shkallë, për duke i përfshirë në të gjitha librat, nga pak, jo në gjitha në një libër, por në secilin për librave me poezi, i kam përfshin figurat, do të ja u kam përkushtu. Edhe kjo është një ndjenjësi që të lënë qetë. Përveç asaj, ajo që ka është shumë më rëndësi, edhe ngjarje historike, por kam dëshiruar që ta potencoj edhe rolin e femrës, rolin e gruas shqiptare që ka bërë mrekullire në përfaza. Do të thëmë, në për gjitha fazat historike, roli i femrës shqiptare është gjysë për gjysë, është barës, është shumë më rëndësi. Pa guximin e saj, pa përkrahjen e gruas, pa as luftëtarët nuk do të ishin aq emocionues, aq përkushtues për të punuar për vendin e tyre, për atë dheun. Edhe do të veçoja pak më, duke i lënë ato pak më historisë më të hershme, kam filluar prej Nënës Terezë, do të thotë idhull i dashurisë së Zotit mbi dhe, është poezia që e kam kushtuar Nënës Terezë, dhe kjo është ajo lumturia ime që kam arrit. I përflakur viti 1910, kur u lindë ti në gjizje jehu të Ylbert, shkrirë në lirësi në jenje, kohë me epshe të trishta demonësh, heretikës të lebyrt, me mlefet e për dredhura në udhkryqin e pik të liris, kur rëkullise gure dhe me trandje apokaliptike. E tjera, poezia është bukur e gjatë. Me gjithate, do thëtë, Nën Tereza është një nanë e madhe kombit shqiptar, një nanë e madhe e njerëzimit, që ka bërë mrekulli, do thëtë, tani përmes saj, ashtu si shna një bota përmes një Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, e të tjerë me radhë, edhe përmes Nënës Terezë, si nën e botës, Nënë Tereza shqiptare, që asë njëherë nuk ka prënë se thënit se jam shqiptare, thëtë. Do të misionare, idhull i dashurisë së Zotit mbi dhe, Nën Tereza, lajmtare e ndritur me besë e fe, idhull i dashurisë së Zotit mbi dhe, misionare mirësisë për njerëzit me mbi gjysmë shekulli veprimi jashtë fokusimit të dheut mëm, kur nuk pushove së thënit me krenari, atë dheu im është një vend i vogël me emrin Shqipëri. E të tjera, sot është edhe ajo fatbarësia e madhe, sepse Nën Tereza tash është Shën Tereza, është bërë shentrimi i saj, dhe kjo është edhe një njohje edhe më e madhe se pikërisht është bi ati popullit që po them se është popull paqdashës, që e don lirin, që e don qetësin në trojët e veta. Kam shkruar edhe tash po nisëm edhe për familjarët e mi, do thotë, ja kam kushtuar edhe këtyre gjyshërve të mi. Njerë prej tyre është gjyshi tem, Sejdi Bajraktari, që bën lufta të shumta edhe qëndron e kull, edhe mban takime që të mos lejoj shpërngulën, se thot pikrisht kam dërtuar kullën që t'ju bëj me dije se unë jam këtu, edhe ju zguxoni, edhe zguxoni të shprehni atë dëshirën ose frikën që të shpërnguleni me naçërtanjat e Serbisë, me ato ultimatumet e tjera, me Akademinë e Shkencave që të shoni trojët e juje, po do të rrini aty ku jam unë. Edhe është ajo lufta, po dhe ajo emocioni që unë kur do thotë se njoha gjyshin tim kur, se kam parë, dhe njoha vetëm nga fotografia në morë, dhe nga kujtimet e të tjerëve që më kanë bërë për te, thëmë se kur sa rrita që ta përjetoj për gdhenjën e flokëve nga duart e ti, ose prallat e ti, ose si gjyshi zakonisht që merret, po është ajo tjetra krenaria për te. I kam kushtuar poezia dhe për babajnë tim, 10 vjetë kujtim krenarien edhe djetorin e vdekjes e ti. Ishte fund shkur 2005 në përshëndetje, tash plot 10 vjetë
gjithka në për shtigjet e shtrira, acari i ngrirë në pushtim, kallkani ndezur, ku dhe hukama kristalizoi me buzë të përbajshme nga përmallimi për orën e ndaluar. E tjera fjalë të urta në rendite shkrimi mbi 65.000 mençurie mbledhur me përkushtim frymëzimi në për gjurmët e rujtura me dashuri zemre, rrenjës e lashtë e fisit arbror, flisit kuror, derdhur bardhësie, dëshmi e papërsëritur krenarie. E kështu me radhë janë ato përshkrimet për njeriu që është mundua gjatë gjithë jetës që qoftë me mënyrën e edukimit, do thotë ishte mësuesi i parë me shkollë atëherë normale Gjakovës në Therand dhe është ajo interesante shumë që ka utu në për terren për t'i mbledh njëherë djent sepse ka qenë ajo logjika se s'ban me çu djalin në shkollë, logjika e diktaturës pushtuesit dhe ka bind prind që t'i bind djemt në shkollë, përveç asaj që t'i bind edhe vajzat në shkollë. Edhe është shumë interesant që edhe shtëpinë e vet për një kohë ka bërë si një lloj internati, që t'ju mundsoj atyre që utonin nga vendet. Është ai përkushtimi i tij për edukimin, për shkollimin e gjeneratave të reja. Fatbarësisht edhe ne fëmijët e tij kemi arritë që të shkollohemi, përkundërse pothuajse më shumë e kemi pas larg babait se sa afër. Ne kemi arritë që të shkollohemi me përkushtimin e tij, të familjes, por edhe me vullnetin tonë, se aty është dashur edhe të potencohet edhe vullneti. Dhe sot ne jemi gjithë, thot fëmijët, motrat e mia, vëlla janë gjithë përgatitur me përgatitje të larta shkollore edhe me të tjerë. Kjo është e keni edhe vargëzim mbi gjurmë që tani e keni nxjerrë nga botimi apo? Po. Edhe kjo është me poezi. Libri më i ri që e kam botuar është libri Vargëzim mbi gjurmë, që faktikisht edhe tu përfshihen poezi me motive të ndryshme që duhet të falenderoj edhe gjithë ata, edhe qoftë për librat e mi, shumica mi kanë përkrah për botim, nuk duhet të harroj atë konsideratën që kanë pas. Unë kam shkuar, po, jo, unë kam shkuar, kam bërë kërkesë, sidomos për librin e parë, Shpirti i dërmuar, për tjera që ishin pikrisht për tragjedin, për krimet serbe, me personazh gruan. Unë se harroj kur, pra do ta përmendi, do thotë, kur e shkruva librin, ishte pa mos kishim të holla atëherë, do thotë ishte gjendje e rëndë, na ndajtëm këtu pas lufte, patëm refugjat shumë, krejt ato shka patëm u shpenzum. Edhe nuk lash vend pa kërku, që të më botohet. Dikur kishte dëgjuar doktor Ibrahim Rugova, ish presidenti, thot, edhe më thirr mua atje në rezidencën, thot, çka është libri? Thot, librin ke më shku që ta botoj, ku të shkojsh ka për ta botuar. Unë shkova me bashkëshortin tim edhe ky po thot, faleminderit shumë, tha po, ne kemi qëndruar në Prishtinë edhe është fati i madh që kemi shpëtuar kur janë ndjek shtëpit afër. Unë kam mësuar shumë në antarët e familjes, në fshat atje, qoftë masakrën e Izbisës, qoftë në ato të Kalanit, por ne këtu si familje kemi shpëtuar, përkundër përjetimeve, nuk do ta ngarkoj kërkend, do ta botojmë vetë librin. Edhe ishte shumë, atash aty metan pozitë keqe, po nuk është njësi me ta botu dikush librin që me botu vetë. Po ishte vullneti i bashkëshortit tim, se dëshon të kurse njerëzit se thonte ato tolla le të shkojnë diku tjetër. Kështu që pak a shumë reagova aty dhe thash, tjetër herë thash nuk do të vi bashkë me ty. Tha jo, thash s'du më të marrë tjetër herë kur të shkojmë. Jo, thash se ke marrë, ju kom thirrë unë, ju kom thirrë të dyve, se meritoni të dytë, ai mënyrën e vetë dhe e falenderoj për atë. Por këto tjerat që janë përkrahur për botim, edhe kjo është falenderimi, po them shumë i madh për Ministrinë e Drejtësisë, po që ma ka përkrah, dhe jo përkrahje, kjo është, dhe thotë, unë kam shku, kam po, kam marrë përsi për krejt, edhe kam shku, ka qenë edhe Zavenskër Ministrë, po edhe Ministri i Drejtësisë, Radin Kuqi, profesor doktor Radin Kuqi, edhe se më ka po aty, ajo mënyra e pritjes ka qenë jashtëzakonshme, sepse si sham mësu ashtu me mprit aq mirë, unë kam shku në gjitha pjesë të komunat të Kosovës edhe ashtu ka qenë një lloj ma shumë si deputete, hajt, po për me të bës gjithje jo.
Edhe ka qenë shumë pritje e mirë dhe tha, diçka ullu, të pini një kafe, përshëndetje gjithë këtij stafi këtu, tha edhe shkoj në shtëpi, tha kjo libër ka për të botuar, është përgjegjësia jonë edhe do të bëhet promovimi. Promovimi i librit ka marrë doli. U botu libri, u bë promovimi nga Ministria e Drejtësisë, nga Instituti për Krimet e Luftës, prandaj falenderoj shumë. Falenderoj që një farë mënyrë më kanë kriju në befasin më të madhe që një gëzimi hatashëm, që mu bo një pritje e tillë, nuk e pritja, asisojt edhe atëherë pash që do shta edhe po më vlerësoj ka dikush për shkrimet që po i bëj, se jo vetëm të vrapoj unë. Mandej këtu Ministria Kulturës, librin për babajnë tim, me ka për krah Ministria Kulturës, divizioni i trashëgimisë kulturore, do shta më shumë për babajim si folklorist, do shta më shumë për atë, por sikur t'ishte tashti të paktën që 20 librat e ti të ribotoheshin. Kur si janë ribotu, librat e babait tim janë 7 folklorike, një fjalë të urta tha një popullore me 45.000 njëra prej librave, si nuk e pa, do të thotë, nuk po them si nuk e pa, po sikur të parashinin që të bëhen një ribotim, ka shumë kërkesa për atë libër. Unë e kam vetëm një libër, sepse librat babaim, bibliotekën e vete ka pas në Therand, po lufta ka pas një shtëpi të vogël, po të mirë, lufta ka bërë që popullata krejtësisht përzinet prej aty, edhe nga se nuk janë, aty është një burim, i madh, mbi shtëpijat e rrënës i Sarit, edhe tash sigurisht janë akumullu shumë ato që kanë qenë ato liçenet e vogla, se familja i kanë da për ujitën e kopshtijeve. Edhe janë bujmyr shumë, edhe kanë vërshu mandej, edhe se për fat shtëpia babës tim nuk është se s'ju ka zgjuar që interesim, ato tjerat janë konë pak më të mira. Po aty ka qenë biblioteka. Edhe si janë kthy popullata me njëherë pas luftës, të vetëm gjë që ka bërë njeri prej familjarëve aty, Nusret Bajraktari, bashkë me familjen e vet, i kanë marrë librat edhe i kanë dërguar në një pompë të benzinës që kanë pas të vetën, i kanë shpëtuar ato libra. Shumë libra janë shpëtuar, po mandej gjitha ato libra, unë si shejtëria asaj që kanë shpëtuar, i kam shpërndar në akademin për kujtimore që është mbajtur në kryet një viti për babajnë tim Therand, i kam shpërndar në për bibliotekën e qytetit, po të shkollat, ndërsa për shkollën e re që është emëruar, dërsa në Bajraktari, i kam dërguar 3200 libra. Po, krejt bibliotekës, uroj që të ruhen ato libra, se po të lexohen, shfletohen, se janë librat, 20 libra janë sonete për të rritur, 20 për fëmijë. Plus këto që janë folklorike, do thotë librat, edhe njëherë po them, sikur t'ishte një fat, nuk kam lejt duar kryq, kam bërë projekte për të Ministrisë Kulturës, i kam dërguar edhe Drejtorisë Kulturës në Therand, po e dija që ata nuk kanë edhe mundësi buxhet mjaftueshëm, do të konkurroj prapa, asnjëherë unë nuk di të hidhrohem, jo as pak, se jo mësu prej përvojës që është dashur për me dal libri, është dashur të pajtohesh me atë. Është një fjalë, do thotë, ju ndojo e hasë, ju ndojo mos ha, kur gjë sa rrin. Unë nuk do të prekëm, prap do të konkurroj, edhe për librat e mi, nëse arrit të shkruaj ato që i kam plan, por edhe për këto për babajnë tim do të bëj projekte të vazhdueshme. Uroj që të ketë, që dalin dritë të libra, janë meritore, meritojnë, të shkruhet vjersha, sonet nuk është lehtë, është një lloj poezie e vështirë në letrat shqipe, të gjithë nuk e praktikojnë. As më tepër tash këtë poezinë moderne, është pak një lloj metode tjetër e punës e krijimtarisë poetike, por sonetet e kanë vlerën e vet, e kanë atë vështirësinë e vet për të bërë poezi, për të paraqitur diçka, për të dhënë një mesazh. Edhe ne urojmë që të realizohet ky projekt i tillë. Uroj që të realizohet. Pra zonë Naxhije, një jetë të tërë ja keni kushtuar arsimit, shoqërisë, kombit, natyrisht dhe familjes, jeni bashkëshorte në gjyshe. Si ndjeni tani në raport me familjen dhe rrethin tuaj shoqëror? Familja është shetëria, është ajo bukuria e gjithë shkafit. Pa familje kur gjës. Unë kujtoj që aty është lumturia, aty është përkrahja, aty është dashuria. Unë, do të thotë, jam e martuar dhe bashkëshorti im është profesor doktor Doci, që i ka 11 libra shkruara shkencore, ka punu, do të thotë, shkencëtar në Institutin Albanologjik.
Edhe derisa ka qenë ai, ka ekzistuar katedra e onomastikës, që ai është marrë me ato, tash s'ka mo katedrë të onomastikës, edhe pse kanë doktoru shumë disa shkencëtar tek Doci, ata merren me ato, por katedra si katedrë do të thotë nuk ju kanë përkushtu. Është shu katedra, unë uroj që ajo katedra të aktualizohet, të vinë, sepse onomastika është një shkencë. Unë po flasë mbi bazën e këtë periferike, kështu jo esenciale, po duhet ekzistoj, unë kujtoj se institucionet i dinë këtë punë më mirë, por nuk ekziston më katedra e onomastikës, përndryshe profesor doktor Doci punon, ka projektet e veta, uroj që ta ketë shëndetin e të realizoj ato. Bashkë kemi 3 djemë, fatëbarësisht edhe djemët. Jo ashtu krejt që kemi dëshiruar, po kanë mëri edhe ata. Djali i madh, profesor doktor Doci, është profesor në fakultetin teknik. Tani është edhe prodekan, është autori diku qoftë për student, qoftë librat kështu, shumë librave mbi, do të diku parafërsisht 30 i ka. Edhe ato të përkthyera sepse e një mirë gjuhën angleze, ka dhe gjuhën gjermane. Merë pjesë në takimet që i kanë fakultetet kështu, qoftë në Bullgari, qoftë edhe në Amerikë tash e kanë bërë edhe një zbulim, mos flas unë për te, ai duhet vetë flet, po që si njenë që e kam për atë knatësin me shprej, do të thotë kanë bërë edhe një risi, e kanë projektu me bashk kolegun e vetë, kanë projektuar dorën robotike, që është një arritur e madhe kështu shkencore, dhe kanë, po me doje kanë ushtru, e kanë bon tek fëmija që e ka këput dorën, edhe kur na tregoi ishte një kënaqësi e veçantë. Edhe 2 djemë tjerë, burimi, edhe ajo është magjister, është para doktoratës, më i riu po ashtu para magjistraturës, edhe është fatëbarësia që edhe nuset e djemëve të mi, jo vetëm që janë vetë kështu të mrekullueshme, edhe unë nuk është e tepër nëse them se i du shumë, sepse janë nuset e djemëve të mi edhe janë vërtet të mira. Kanë arrit edhe ato në mënyrën e vetë, kanë arrit, gjitha janë me përgatitje superiore, me fakultet. E madhe është para magjistrimit, e dyta është doktores në mjekësi, edhe ka magjistru edhe punon në Pulmo, ka kry specializimin krejt, edhe kjo e vogla, Barbana, është inxhinieri elektros, edhe kjo është në prag të magjistrimit. Kështu që është knatësia si prind që fëmijët kanë arrit, kanë pas vullnetin që t'jenë, na themi edhe, është edhe prej natyrës, prej Zotit që ka dhënë atë rrugë të mbarë. Ajo është mrekullia është edhe se i kemi 2 mbesa dhe 2 nipa, edhe ata janë zonë shkëlqyshëm. Mbesa e madhja është si studente, është pohiza, ka kryer krejt shkëlqyshëm shkollimin e mesëm, gjimnaz, Sami Frashëri, tash është studente, me përkushtim të madh uroj që ta vazhdoj traditën e vetë. Edhe të tjerë do thotë, është Djeli, është Shkëmbi, edhe është mbesa e vogël Puhiza, edhe djalit tjetë në rrugëtim kështu, po janë krejt shkëlqyshëm. Ajo është kënaqësia, dhe ka njëherë thamë, nuk di, ndindo një dhëmbje kështu në trup, thëmë, zdi pse pa janë koj këto dhëmbje, të shoh bardh, të shoh mirësinë e përgjithshme, edhe të shoh fëmijët e mirë që dëshirojnë të mbërrinë për veti, dëshirojnë që kontribuojnë, sepse kur mbërrinë për veti, kontribuojnë në vendit tënd. Kanë sakrifikuar edhe djemtë e mi, edhe për çështjen e luftës, i madhe se s'don të largohej, edhe pse gjithë bën ndryshni që ai të largohet, se si profesor në fakultet nuk u largu, kemi bërë ato sa kemi mund vetë. I dyti po ashtu në Gjermani e kom ik prej se ndeshten të ma marrën ushtartë na rrethëkun për me marrë, e kemi larguar në përkulme, edhe ai ka vepruar shumë atje me bashkëdhëtarët, edhe ka ndihmuar, ka dhënë shumë kontributin, gjithë me ata që kam kontaktuar, ka dëshiruar që t'jetë paka shumë nduke kështu që dallohet, që të bëj sakrifisë, se kur dëshiron të dallohet duhet me bëj diçka një sakrificë, se ndërsa ky me këtë voglën këtu më kanë marrë para syve, në kanë reje, në kanë ajo ka qenë ngjarja më dhëmshme.
e të shtu se shkruan e rënd, po ato duhet të përmendim kur merret krahasim që njerëzit janë aq të fortë, aq qëndrueshëm, ku kam shku në për familje, më duket ma tepër une shtrëngohesha prej atyre dhënave, ata ishin shumë krenar për atë, shumë qëndrueshëm. Une i përshëndes të gjithë ato familje ku unë kontaktu e që janë këtu në librat e mi, janë 28 rrëfime janë vetëm këtë libër, duke filluar që nga prekazi, edhe me radhë në për gjitha që meritojnë të përmenden, është këtu Besarta Jashari është personazh, shpëtova për ta dëshmuar therin e përjetuar. Unë e kam kontaktuar me Besartën me njëherë pas luftës, sepse ishte koha kur Instituti Albanologjik shkuan kështu në mënyrë të organizuar si institucion për të marrë shënime në kullat e Jasharajve. Mandej unë shkova me bashkëshortin tim aty dhe kam kontaktuar edhe me Besartën. Ajo ishte shumë e hutuar se ishin kthyer edhe me hallën e saj Halimen. Edhe kam marrë shënimet, kam shkruar, këtu e kam pak ma të kufizuar, por e kam ma gjërësisht. Kam kontaktuar me Besartën mandej edhe në kohën e lirë, si të martuar në takimet që kishte java gruas. Pastaj janë rrëfime tjera, dhe është rrëfimi i asaj të Vjoca Berishës nga Theranda, që tragjedi shumë e madhe është bërë në atë familje, edhe pastaj është në fushë Kosovë, e kam në Nakarat fushë Kosovës prapë nuk di, në shumë vende, po asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Asnjëherë nuk mund të them se kam bërë mandej në Shaptej, është Nduargjin atje te Shaptej është një fshat i komunës Deçanit dhe kam kontaktuar me nanën me 2 bijat që kanë qëndruar në mal dhe kanë hangër edhe fletë edhe brumë ku kanë arrit në për shtëpia edhe atë shumë kanë met jashtë rrjedha sa edhe kur ka përfundu lufta ato kanë met se s'kanë ditë që ka përfundu lufta. Janë këto momente shumë dhimbshme, është në rasti shumë i rëndi i Guskës edhe Korenicës, aq ma tepër edhe rëndim tjetër edhe më i madh është kur nën pashkja e Korenicës. Kjo pa nuk dua unë ta them që Guskë e Korenicë, 70 vet janë vrarë në Korenicë, e 25 në Guskë. Guska është fshat i komunës Gjakovës në kufin, do thot, është territori i kufinit, do thot, fshat i kufinit, i kufirit me shqiptar. Ajo shka ishte dhëmbja më e madhe dhe aty është bërë një betej shumë e madhe, do ta quaj betej vetëm armiku ka bëkërdi aty duke përzën popullatën, duke vrarë, masakruar e dëbuar i kanë dërguar dhe në Korenicë. Në Korenicë aty mandej janë stërhu në për familjet, po edhe në Korenicë njëjtën gjë kanë bërë, do thot. Dhe kush i ka bërë këto? Mos shumti se pushtuesit serbi kanë ndihmuar serbët vendës. Janë ato përmend Dragutini, Guta, tjetri Dragutin ka qenë një gazetari gazetës Jedinstvo, Guta me vllaun e vet Acën, këtë kanë qenë policë Serbisë, po vendet që i kanë bërë masakrat më të mëdha, i kanë vrarë njerëzit, i kanë masakruar, i kanë varros një herë, pastaj i kanë zhvarros, edhe përveç asaj popullatën me gra fëmijë kanë përzënë që kinse për Shqipëri e dërgojnë ka Meja, dhe është ajo tjetra tragjedi e Mejës aty. Ajo që është, po, masakra e Mejës, po 350 vetë aty, edhe për Mejën kam shkruar. Do ta përmendit e nën pashkja, se nën pashka, ajo përveç se ja marrin djemt, edhe mbetet, por janë gjurmet që nuk i din, do thot, ku i ka të bit, a i ka të gjalla, po i ka të vdekur, a i kanë vra aty drejt për zeta, po i kanë vra se i kanë marrë, duke shkuar për Meja kanë marrë, edhe ajo aq ma tepër, paka shumë nga paknatësia që ne ka dhe pas luftës, pse nuk është bërë shumë për zbardhjen e fatit të zhdukurve, sepse edhe sot e kësaj dite në Mej 350 shqiptarë të cilët
ende nuk ju dihen gjurmët, ndoshta është i vetmi vend që gjurmët ende s'po zbulohen plotësisht, as bile edhe parcialisht nuk di se çka kanë ngja me 350 burrat dhe djemt e ri që i kanë nda prej grave dhe fëmijëve edhe se për të njësë për kufin, por nuk dihen gjurmët e tyre. Ndoshta ndonjë prej tyre ka arë kështu si ADN për zbulimin, do thot përmes ADN-s, po asgjë të sigurta. Nën pashkja nga dhëmbja, nga paknatësia, nga se i ka parë nipat dhe mbesa duke u rritur pa prindrit, ajo bën vetvrasje dhe djeg veten me benzinë mes të fshatit. Kjo ishte një dhimbje tjetër që unë kom kontaktu drejt për së drejt me nën pashkën, kom dejt, kom shku disa herë në Korenicë, në Gus kom shku e. Po, ajo ishte një lloj, nuk është bërë sa duhet për zbardhjen e pagjeturve, ndoshta si reagim, unë nuk do ta potencoja si sojt, përpjekjet brenda për brenda janë bërë, po ndoshta ende ishëm, mos të harrojmë se ishëm ende në unë mikun ne, edhe çdo organizimi joni ndoshta bëhej po shuhej se unë miku ishte në bashkëpunim prapë me Serbinë. Edhe ndoshta edhe ato iniciative nuk kanë shkuar si duhet në adresën si duhet, nuk duhet ta fajsoj ndoshta këtë mënyrën e organizimit, po megjithatë nën pashkja është viktim në Kosovën e Lirë. Ajo ka bërë vetvrasje në Kosovën e Lirë. Kjo është ajo dhimbja më e madhe që mu më ka shtyp të bëj, dhe po të kisha mundësi do ta bëja një posaçërisht vetëm për këtë rast, për të shkruar. Për shkak të kohës, zonja Naxhije, faleminderit për bisedën, për rrethimet tuaja në këtë studio, e cila ishte edhe pjesë e jetës sonë përgjithshme shoqërore arsimore e kombëtare. Faleminderit, ne të urojmë spari shëndet dhe të kesh ende shkrimet të tjera, libra të tjerë dhe të plotësohet realizimi i daljes në dritë ribotimin të veprave të babait tuaj. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësia ime që isha në këtë televizioni Dielli. Ishte kënaqësia bisedës me ju. Unë të falenderoj shumë për gjitha ato që ke bërë edhe më herët, edhe për leximin e poezive në orë të tëra. Për gjitha faleminderit. Shikues të nderuar, ishte kjo biseda në studion e televizionit Dielli me veprimtaren, poeten dhe shkrimtaren Naxhije Doci. Miru takofshim në tema të tjera me të ftuar të tjerë. Faleminderit.